gjysmën drejtorët, shefi komisariatit. Mirëse u gjeta, bashkë me drejtorin e përgjithshëm policisë dhe drejtues të tjerë, jemi sot këtu. Pasi drejtori i përgjithshëm ka bërë një do të quaja ringritje nga fillimi të komisariatit të policisë Mirëdit dhe po ashtu dhe unë i bashkohem besimit që drejtori ka tek drejtuesit e rinj qoftë në nivelin e komisariatit Mirëdit por edhe ndryshimet që janë bërë në pjesën drejtuese të drejtorisë policisë qarku të lesh për të rritur pikërisht efikasitetin jam shumë i shqetësuar nga problematikat që kanë ekzistuar ndër vite në Mirëdit të paktën në 20 vitet e fundit bëhet fjalë për një sër ngjarjesh kriminale të cilat nuk janë zbuluar kështu që në këtë aspekt shtuar dhe faktin që nga Komisariati i Policisë Mirëdit gjatë vitit 2023 janë evidentuar 38 vepra penale ndërto vetëm 21 ose 55% janë të zbuluar. Kjo ka çuar në vendimarrjen e fortë të drejtorit përgjithshëm mbështetur prej me për të sjellë këtu një ekip kryesisht të ri dhe dua që t'i jap më shumë zë asaj që e kam thënë kudo. Nuk duhet të ekzistoj më askush që nuk kontrolohet, që nuk verifikohet, që nuk ndalohet. Ne e quajmë fenomenit të fortëve, por ky fenomen duhet marrë fund dhe rasti i Rrëshenit është një prej rasteve flagrante të anashkalimit që i bëhet ligjit dhe rolit të policisë shtetit. Dhe e keni parasysh që në rast se njëri prej jush mbyll syt në momentin që në një lokal, në një rrugë, në një makinë fshihet një armë, ajo armë mund të jetë burimi dhe arsyeja e një ngjarje të rëndë kriminale. Dhe prandaj na duhet domosdoshmërisht që ne të rrisim kontrollin në mënyrë që ne të arrim të realizojmë dhe operacione parandaluse, sikur që të ishin kontrollet e mbështetura edhe nga drejtësia, në mënyrë që ne të parandalojmë ngjarjet kriminale. Dua ta garantoj dhe popullin e nderuar të kësaj bashkie dhe të këtij qyteti të Rrëshenit, i cili edhe në vitet vështira si viti 1997 ka dëshmuar qytetari vetë përmbajtje, besim tek ligji dhe tek shteti, ne duhet që të garantojmë që jeta çdo qytetari dhe çdo banori të jetë e sigurt. Unë jam këtu edhe për element tjerë të sigurisë publike. Policia po e bën detyrën e vet këtu për sa i përket paketës sigurisë. Edhe pse mund duket si një qytet i vogël, edhe këtu ka ekzistuar dhe ekziston shpërndarja e lëndëve narkotike pranë shkollave që duhet ta godasin dhe ndërkohë gjitha institucionet e tjera duhet bëjnë detyrën e vet. Për sa i përket kultivimit të lëndëve narkotike, edhe kjo është një fenomen që ka ekzistuar, edhe pse duhet të them që të paktën nga ajo që më është raportuar rezultatet janë të mira. Flasim të paktën që shkojmë në të njëjtin trend që kemi në të gjithë vendin. Është shumë rëndësishme që të rrisim prezencën e policisë shtetit për sa i përket kontrollit të territorit ose krimeve që kundër mjedisit, duke pasur parasysh do të thuaj bukuritë më dha natyrore që ka kjo zonë, qoftë në pyje, qoftë në lumenj, dhe prandaj policia e shtetit në bashkëpunim edhe me inspektoratin kombëtar të mbrojtjes territorit edhe me inspektoratin e mbrojtjes territorit të kuadrit të bashkisë Mirëdit të punohet për të mos lejuar asnjë lloj abuzimi ose dëmi që mund të shkaktohet natyrës.
duhet një bashkëpunim shumë i fort edhe me autoritetet vendore. Policia e shtetit do të bashkëpunojë me bashkinë për të investuar në një sistem kamerash në mënyrë që të sigurojmë në kohë informacion për çdo lloj tentativa apo vepër kriminale, në mënyrë që të kemi dhe reagim të menjëhershëm. Dhe do të bashkëpunojmë me të gjitha institucionet, qofshin këto publike, qofshin këto të shoqërisë civile, të besimit, në mënyrë që të krijojmë, do ta quaj unë, një koalicion brenda rëshenit dhe brenda mirëditës kundër krimit, fenomenit të gjakmarrjes. Apeli im është që duhet t'ia lënë shtetit të bëjë drejtësinë. Dhe unë angazhohem para popullit mirëditës që për gjithçka që nuk është bërë në të kaluar, ne do t'i marrim një për një të gjitha ngjarjet dhe askush të mos humbi besimin se shteti nuk e bën detyrën e vet. Zoti ministër, nga drejtoria e përgjithshme e policisë dhe drejtoria vendore është analizuar gjithë problematika e shfaqur ndër vite dhe për të cilën ne kemi bërë një performancë dhe kemi ndryshuar gati gjithë stafin drejtues në nivel drejtorie dhe në nivel komisariati policie. Ju siguroj zoti ministër dhe sigurojmë prefektin dhe nën prefektin për vazhdimsinë e punës tonë hetimore për zbardhjen e ngjarjeve të ndollara përgjatë viteve të fundit në këtë qytet. Nga ana tjetër kam besimin që stafi i ri i drejtorisë vendore të policisë Lezhë dhe të drejtuesit të ri të komisariatit të policisë do të jenë absolutisht efektiv, produktiv dhe me rezultate konkrete për sa i përket rikthimit të rendit dhe të qetësisë. Kemi planifikuar që komisariati i policisë në tërësi do të mbështetet me forcat kombëtare të sigurisë tashmë të deklaruar, për të cilën mendoj dhe gjykoj që mbi bazën e të dhënave dhe informacioneve që do të administrohen do të jenë shumë operacional dhe nuk do të mungojnë dhe rezultatet konkrete për rikthimin e rendit dhe të qetësisë. Koncepti të fortit, sidomos në këto qytete periferike të Shqipërisë, do të marrë fund një herë për gjithmonë. Ju faleminderit.